Telefonat celular, mjete të rëndësishme në jetën e përditshme të miliarda njerëzve në mbar botën, mund të zëvendësohen në të ardhmen e afërt, kështu thot paktën Mark Zuckerberg, CEO i Metas. Ai bën një parashikim që premton të revolucionarizojë teknologjinë personale. Telefonat inteligjent do të zëvendësohen nga syzet e realitetit të shtuar. Teksa mori pjesë në Meta Connect 2024, Zuckerberg prezantoi syzet e reja holografike Meta Quest 3S, të cilat do të kenë një çmim fillestar prej $299. Kjo pajisje, sipas tij, do të shënojë fillimin e një epoke të re në ndërveprimin digjital, duke lënë pas varësinë aktuale nga telefonat celular. Telefonat janë të vegjël, të shpërqendrojnë dhe të largojnë nga ndërveprimet ballë për ballë, thot Zuckerberg. Sipas tij, syzet e reja ofrojnë një përvojë natyrale, gjithëpërfshirëse dhe të lidhur me mjedisin. Ndryshe nga telefonat inteligjent, të cilët kërkojnë vëmendje të vazhdueshme në ekran, Meta Quest 3S do të lejojë përdoruesve të bashkëveprojnë me përmbajtjen digjitale vizualisht dhe dëgjueshëm pa humbur kontaktin me botën reale. Lëvizshmëria e tyre, lidhja direkte me internetin dhe aftësia për të mbivendosur element virtual në mjedisin fizik janë disa nga karakteristikat që mbështesin vizionin e Metas. Edhe pse duket si ide futuriste, Zuckerberg është i qartë për periudhën për të cilën bëhet fjalë që të ndodh ky revolucion. Brenda 10 vitesh, shumë njerëz nuk do t'i mbajnë më telefonat me vete, do t'i përdorin syzet për gjithçka, thot ai i bindur.